Nesër bëhen 4 javë prej kur projekt ligji për tërheqjen e një pjesë të mjeteve nga trusti është në duar të deputetëve të kuvendit. Por ende nuk është diskutuar në komisionin për buxhet ku duhet të trajtohet fillimisht para se të shkojë në kuvend. Antar të këtij komisioni nga PDK-ja, Fajin Përvones po ja lën kryetarit të këtij komisioni, i cili vjen nga vetvendosja. Definitivisht është pjesë, po thamë, instrumentalizimit të aktorëve të caktuar të lëvizjes vetvendosje për të sabotuar dhe për të prolonguar ardhjen në kuvend të një iniciative ligjore, legale dhe kushtetuese. Mirë po, deputeti Arment Muja, i cili me shumë vështërsi foli për këtë temë, tha se asgjë nuk është duke u bërë qëllimisht. Nuk është e vërtetë. Është rregulloria e kuvendit që përcaktohet dhe nuk përcaktohen afate sa ne jemi informuar. Por Muja nuk dha ndonjë datë se kur ky projekt ligj do të mund të trajtohet në komision. O gjithsesi do të trajtohet. A kupton? Çdo ligj trajtohet sipas rregullorës, por kemi 100 ligje që vinë dhe ato renditen sipas prioritetit. Derisa pozitë e opozitë shtyhen nëse qytetarëve do t'ju lejohet tërheqja e parave të trustit, humbjet në këtë institucion janë duke vazhduar. Zëdhënësi i trustit jeton Demi ka konfirmuar për ATV-n se nga janari deri në nëntor të këtij viti, fondi i kursimeve pensionale ka pasur 102 milion euro më pak kthim nga investimet krahasuar me vitin e kaluar.